Leksioni i Ramës për kushtetuesen, revoltohet Ylli Manjani dhe bën thirrje urgjente diplomates. Ish ministri i drejtësisë Ylli Manjani ka komentuar fjalën e kryeministrit Edi Rama para magistratëve në 30 vjetorin e gjykatës kushtetuese. Me anë të një postimi në rrjetet sociale, Manjani shkruan se Rama tentoi që të jepte leksione për magistratët dhe të gjithë ambasadorët e huaj të pranishëm. Si mund të imaginohet të ketë gjykatës të gjykojnë kryeministri në këto kushte? Si mund të imaginohet në këto kushte që kryeministri të trajtohet si barabart para ligjit me çdo person tjetër? Ndërsa zonja Kim duhet të na tregoj se kur ka ndodhur që presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilin ajo përfaqëson, të ulet në krye të vendit, të mbajë fjali me gjykatësve dhe të shajë vendimet e tyre në eventet e drejtësisë amerikane, kur cili president e ka bërë të na tregoj një rast të vetëm që ka ndodhur në vendin e saj, që ta pranojnë ne këtu në vendin tonë. Po s'ka faj ajo, fajin e kanë gjykatësit tanë që i pranojnë këto pisliqe protokollare, drejtësia e pavarur po si, shkruan Manjani.